Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kosova feston sot 15 vjetorin e pavarësisë. Shpallja e pavarësisë u bë më 17 shkurt të vitit 2008 në orën 15:39 minuta në kuvendin e Republikës Kosovës në Prishtinë, në një mbledhje të jashtëzakonshme ku merrnin pjesë 109 nga gjithse 120 deputet. Kuvendi i Kosovës shpalli shtetin e pavarur sovran dhe demokratik. Shpallja e pavarësisë Kosovës në atë kohë u bë nga kryeministri i atëhershëm Hashim Thaçi. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që ben sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Ne, udhëheqësit e popullit ton, të zgjedhur në mënyrë demokratike, në përmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Shpallja e pavarësisë ishte kurorëzim një rrugtimi të gjatë të vështirë për qytetarët e Kosovës për vite me radhë. Ata vuajtën pasojat e pastrimit etnik nga regjimi serbi Slobodan Miloševićit, gjë e cila rezultoi në një luftë shlirimtare në vitet 1997-1999. Mes ndërtesës së kuvendit dhe qeverisë, presidenti Avjosa Osmani, kryetari i kuvendit Glaut Konjufska dhe kryeministri Albin Kurti morën pjesë në ceremoninë ngritjes së flamurit shtetëror në nder të 15 vjetorit të pavarësisë. Lidhja së flamurit, shëndër, në! Krerët shtetëror vendosën kurora me lule dhe tek monumenti të pagjeturve në sheshin Ibrahim Rugova. Në të ishte i pranishëm dhe presidenti Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj, së bashku me kreun e shtetit shqiptar, homazhet vijuan në nderim të veprimtarit Adem Demaçi. Në një seancë solemne në nder të 15 vjetorit të pavarësisë, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani foli për unifikim dhe bashkim politik para atyre që duan ta minojnë shtetin e Kosovës. Ai kërkoi nga spektri politik të dominojë interesi i shtetit. Prandaj, pavarësisht dallimeve në pikpamje, ide dhe platforma politike, spektri politik i vendit do të jetë i bashkuar përballë të gjithë atyre që përpiqen të minojnë shtetin ton apo të pengojnë përparimin e tij. Ashtu siç kemi qenë të bashkuar gjithmonë dhe kurdoherë që e ka kërkuar interesi madhor i vendit ton. Ndërsa nga bashkësia ndërkombëtare kërkoi që shtetet e Ballkanit Perëndimor të jenë pjesë e NATO-s. Ne jemi fuqishëm në anën e aliatëve tonë, ndaj është domosdoshme që vendet e Ballkanit Perëndimor, ato që janë demokratike, sa më parë të antarësohen në NATO dhe BE, si mas parandaluese, kundrejt cenimit politik, ushtarak e ekonomik të Rusisë dhe satelitëve të saj në rajon. Ndërsa kryeministri i Kosovës u ndal në rolin e luftës UÇK-s në shpallin e pavarësisë, para deputetëve Albin Kurti tha se Kosova u bë shtet i pavarur në krah të luftës së lavdishme të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Republika jonë erdhi nga lufta e lavdishme e ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që me luftën e tyre të drejtë arritën të përfshijnë edhe aleatët ndërkombëtar që më 1999 na ndihmuan të çlirohemi nga Serbia pushtuese. Ndërsa një falënderim i veçantë ishte edhe për ndërkombëtarët në rolin e tyre për shpallin e pavarësisë. Që nga atëherë, njësoj si edhe më përpara, partnerët dhe aleatët tonë kanë qenë të pandashëm në rrugtimin tonë të përbashkët, të konsolidimit të shtetit dhe të përplotësimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Republikës sonë. Kurti shtoi se nuk mund të harrohen dhe të burgosur politike, mësimdhënës që i kontribuan shtet ndërtimit dhe ardhjes së pavarësisë. I pranishëm në seancën e kuvendit Kosovës ishte edhe presidenti i Shqipërisë. Pasi përshëndeti 15 vjetorin e pavarësisë, Bajram Begaj tha se Shqipëria është pranjush për pranimin e Kosovës në NATO, OKB dhe të gjitha organizmat e tjera ndërkombëtare. Shqipëria është mbështetëse aktive e integrimit euroatlantik të Republikës Kosovës. Pikë pari e finalizimit të heqjes së vizave për qytetarët e Republikës Kosovës. Kam pritur me entuziazëm lajmin e aplikimit të Republikës Kosovës për procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Përfitojmë nga kjo mundësi për t'i uruar sukses e hapa sa më të shpejt në këtë rrugtim. Shqipëria është pranjush edhe për pranimin e Republikës Kosovës në NATO, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, si dhe në gjitha organizatat e tjera ndërkombëtare. Begaj theksoi nevojën për vijimin e një dialogu të mirë ndërtuar me njëjet të ndërsjellë. Qeveria e Republikës së Serbisë duhet të bashkëpunojë me qeverinë e Republikës Kosovës për stabilitet dhe ruajtjen e paqes në rajon. Angazhimi i Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës
dhe i të dërguarve të posaçëm për Ballkanin Perëndimor. Është shprehje e qartë e rëndësisë që ka Republika e Kosovës për stabilitetin dhe të ardhmen europiane të gjithë rajonit. Ne kam të rëndësishme ta përshëndes këtë angazhim dhe vijimin e një dialogu të mirë ndërtuar me njohje të ndërsjellët. Edhe opozita shqiptare ju bashkua urimeve për pavarësinë e Kosovës. Kryetari i Partisë Demokratike nisi konferencën e përjavshme për shtyp me urimin për 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Ai vlerësoi figurën e ish-presidentit Ibrahim Rugova dhe erojt kombëtar Adem Jashari në pavarësinë e Kosovës. Pavarësia e Kosovës është vepër e presidentit vizionar Ibrahim Rugova, i cili me guxim të jashtëzakonshëm, me vizion të madh, thuri dhe ndërtoi në ndërgjegjen shpirtin, zemrën e qytetarëve të Kosovës pavarësinë e këtij vendi, ëndrrën e pavarësisë. Ndërtoi aty pushtetin paralel shqiptarëve që kundërshtonte pushtetin e pushtuesve. Për Berishën sot Kosova është vendi ku shqiptarët jetojnë më mirë dhe janë më të lirë. Kosova sot është vendi ku shqiptarët jetojnë më mirë dhe më të lirë në të gjitha trojet e tyre. Urimeve janë bashkuar dhe krerët e partive politike. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, u ka uruar qytetarëve 15 vjetorin e pavarësisë përmes një video bashkë me Endrit Thaçin, djalin e ish-presidentit Hashim Thaçi. Jam këtu me Endrit Thaçin në ditën më transhishme të shtetit tonë. Fillimisht, të gjithë qytetarëve të Kosovës, kudo që jeni, u uroj ditën e pavarësisë së shtetit tonë. Në videon e publikuar, Endriti tregon një detaj se sa vjeç ishte baba i tij kur Kosova shpalli pavarësinë nga Serbia. Babi në ditën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës ka qenë 39 vjeç. Me këtë rast dua t'ja uroj gjithë shqiptarëve ditën e pavarësisë së Kosovës. Ndërsa për kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, 17 shkurti është kulmimi i përpjekjeve të gjeneratave të tëra për liri, pavarësi e demokraci. Sot shteti ynë i ri mbush 15 vjet. 17 shkurti ynë është kulmimi i përpjekjes së gjeneratave të tëra për liri, për pavarësi, për demokraci. Është arritja më e madhe jona pas një rrugëtimi sa krenar, aq edhe dëmshëm. Abdi Gjiku ndal edhe në rolin e presidentit Ibrahim Rugova, sakrificën e jasharve, sakrificën kolektive për këtë ditë të shënuar. Sot kujtojmë atin themeltar të Republikës Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, prirja cilit ishte udhërofen drejt shtetit tonë. Kujtojmë sakrificën e jasharve, e gjithë herojnë vetë ushtrisë qërimtare, rënë në altarin e lirisë. Kujtojmë dhe përpjekën tonë kolektive, atë qëndresës e guximit, me cilin përpjekë do të mburën gjenerata që vijnë. Në 15 vjetorin e pavarësisë përmes monumentit New Born në qendër të Prishtinës, vjen dhe një mesazh i veçantë, jo një republikë coptume. Ideatori i këtij monumenti Fisnik Ismaili tha se mesazhi kryesor është për asociacionin, si dhe lidhet edhe me Ukrainën. Pamja si vjetshme është ndërruar dhe nga pozicioni i shkronjave, ku përmes lëvizjes së shkronjave N dhe O është dhënë një mesazh i fuqishëm politik ku thuhet: "No New Broken Republic." Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Edhe politika shqiptare uron pavarësinë e Kosovës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama shpërndau në rrjetin social Facebook urimin për Kosovën. Ati është bashkuar dhe ministra e punëve të jashtme për Europën Olta Gjaçka, si dhe ministra e arsimit dhe sportit e Viskushi. Gjaçka e cilësoi ditën e sotme si një ditë për të ndier krenar për sa shumë është arritur në këto 15 vjet dhe për të kujtuar në nderim të gjithë ata që punuan dhe luftuan, duke sakrifikuar gjithçka për Kosovën e pavarur. Kushi nga ana e saj zgjodhi të uroj Kosovën me anë të disa punimeve të nxënësve në shkolla, të cilat do të jenë pjesë e ekspozitës së përbashkët në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Ndjehem krenare për mesazhet kuptim plot që përcjellin nxënësit tanë përmjet talentit të tyre, dhe është detyra jone përbashkët që të ushqejmë tek ata ndjenja të atë dhe dashurisë, vëllazërisë dhe krenarisë kombëtare. Gëzuar pavarësinë Kosovë, uron ndër të tjera Kushi. Në kuadër të 15 vjetorit të pavarësisë Kosovës, qeveria e Maqedonisë së Veriut decidon të përbashkët me të rrugën drejt Bashkimit Evropian. Zëvendës kryeministri i parë mori pjesë në festimet e pavarësisë. Nga ambasada e Republikës Kosovës, Artan Grubi tha se Kosova ka sërish sot kravete si dikur mbar botën perëndimore për të vazhduar rrugën e saj të zhvillimit. Nga ana e tij, kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, me anë të një postimi në Facebook, ndau mesazhin e tij të urimit për paqe, mirëqenie dhe reflektim pozitiv dhe të respektueshëm në rajon dhe më gjerë. Mesazheve të urimit të pavarësisë Kosovës janë bashkuar dhe partitë e tjera politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut.
Nga Lëvizja Besa thonë se shpallja e Kosovës shteti pavarur është e kurorëzimi një rrugëtimi të gjatë të vështirë për qytetarët. Kosova sot në botë shërben si modeli shtetit më demokratik ku të drejtat dhe liritë e qytetarëve respektohen në çdo segment të jetës, cilëson mes të tjerash Besa. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi tha se sot përkujtohet sakrifica e shumë shqiptarëve. Fal kontributit të tyre gëzojnë lirinë e shtetit më të ri në Europë e ata kremtojnë me besim të plot ku Kosova shumë shpejt të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian dhe NATO-s, shkruan Mendu Thaçi. Lider botëror, partner dhe aleato Kosovës janë bashkuar urimeve për ditën e pavarësisë. Krahas urimeve këto vit është teksuar dhe nevoja për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë në kuadër të planit të Bashkimit Evropian. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden thotë se ne mirpresim miratimin tuaj për propozimin e Bashkimit Evropian në normalizimin me synimin eventual të njohjes reciproke, i cili mund të ndihmojë të siguroj një të ardhme më paqësore dhe më me prosperitet për qytetarët të dy vendeve, Kosovës dhe Serbisë. Mbreti britanik Charles III u shpreh se pres me padurim vazhdimin e miqësisë së ngrohtë dhe partneritetit të fortë mes dy vendeve tona, gjersa po përballemi me këto kohë sfiduese. Ndërsa për presidentin e Gjermanisë, Frank-Walter Steinmeier, nga dëshmëria e të dy palëve për një bashkëpunim konstruktiv dhe një bashkëtesë paqësore, mbetet esenciale për rrugën drejt Bashkimit Evropian. Për presidentin e Francës Emmanuel Macron, situata e re geopolitike e krijuar nga lufta e agresionit rus në Ukrainë ka bërë që Bashkimi Evropian të forcojë angazhimin e tij politik, ekonomik dhe të sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Nga ana e tij, presidenti i Italisë Sergio Mattarella në urimin e tij ndër të tjera thotë: "Konteksti aktual evropian e bën gjithnjë e më emergjente arritjen e një normalizimi të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë." Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.